Lufta mes institucioneve sa vjen e po përshkallëzohet. Me mua në studio është analisti Fitim Zeksi. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit mes UJ. Është publikuar gjerësisht një analizë juaja në lidhje me pozicionin e qeverisë dhe të gjykatës, funksionin e njërës dhe funksionin e tjetrës. Ju merrni natyrisht shembullin e kushtetutës amerikane dhe të praktikave atje për ta sjellë në realitetin tonë. Zoti Zeksi, dhe thoni se për te të gjithave, pra, sikur të kemi një shumicë legjitime, një qeveri legjitime, përsëri qeveria duke menduar për të mirën e përgjithshme, vendos një farë diktati që është ai i shumicës, ndërkohë që të drejtën e individit, pozicionin e individit e mbron gjykata, pastaj e cila zbaton ligjin, pra këto dy pole duhet të qëndrojnë të ndara përballë njëri tjetrit në çdo rast. Tani sa kjo praktika, lufta praktike që po bëhet ne, sa është teorike dhe sa është praktike? Me thënë të drejtën, ne jemi përfshirë nga një luftë politike thujse ekstreme. Jo sot, por prej gati shumë vitesh. Nuk po them 30 vite, mund të kemi edhe 80 vite dhe 100 vite, ndoshta që nga dita e parë themi mi shtetit shqiptar. Çështja është që nuk mund të kemi kur institucione dhe nuk mund të kemi kur gjykatë të pavarura nëse lufta politike do të jetë ekstreme, secili do ta dominojë apo do ta kontrollojë gjykatën. Pra, në principet themelore të shtetit të drejtë, në principet themelore të doktrinës kushtetuese, ekzistoi prej quhet parimi i lojalitetit kushtetues. Që do të thotë, qeveria, parlamenti, partitë politike dhe gjykatat i njohin të drejtën secilit entitet që të ushtrojë ose të ketë kompetencat e tij në këtë sistem kushtetues. Pra, e them me fjalë tjera, qeveria në një vend, do themi që ka principi si joni, pra që kërkon të ndërtojë një shtet ku shmanget tirania, ku shmanget diktatura, ku mbrojnë lirë të drejtë në vide më radhë më radhë. Pra në një shtet të tillë, qeveria synon të mirën e sa më shumë njerëzve. Pra i përsëriton synonin të mirë publike, nuk merret me drejtat e individit. Bën politika, rrit buxhetin, ku diun hap kanale, hap vende pune, e merr pra si thon, nuk kujdes për drejtat e individit. Të prish shtëpinë për të kaluar rrugë. Nëse kjo është një tjetër pra. Po do të thon, si më thon, qeveria ka në fokus të veprimit vet të mirën e madhe, të mirën publike. Ndërsa gjykatat nuk kanë fokus të mirën publike. Gjykatat kanë në fokus të drejtat dhe lirit e individit. Edhe, si më thon, në mënyrë të natyrshme janë përballë qeverisë. Për këtë arsye, sistemet demokratike ose sistemet si joni apo un marshën amerikane e kanë të shenjtë parimin e ndarjes pushtetit, parimin e kontrollit kushtimit të pushtetit. Që do thotë që kursësi qeveria nuk mund të jetë e pakufizuar, kursësi nuk mund të jetë e pakontrolluar, dhe kursësi parlamenti nuk mund të jetë edhe ai mbret, edhe as gjykata nuk mund të jetë mbret, pasi secili nga tre pushtetet themelore kontrollojnë, duhet të jetë kufizuar dhe kontrolluar. Kjo parim dhe këto janë gjëra elementare të ditë gjithkusht në shqiptarët. Me këtë parim ju thonë që gjykata kushtetuese prandaj është ndërtuar tre presidenti, tre parlamenti, tre gjykata e lartë dhe këta tret presidentit duhet i mbeten presidentit. Absolutisht po. Në qoftë se do prishet kjo, pra në qoftë se do prishet kjo lloj emërtese, çka dy janë kolonat e parasisë të gjykatës kushtetuese në Shqipëri. Pra me kushtetutën e re që kemi miratuar ne në korrektin 2016-s. Pra, njëra është rrëndjekja e radhës dhe tjetra është ndarja 3-3-3. Në qoftë se do prishet njëra nga dyja, ne kemi prish kolonat që mundsojnë parasinë e gjykatës kushtetuese. Në rastin ton konkret, janë prish të dyja. Për turp dhe për faqe të zezë, por edhe për faqësinë e vendit tonë, janë prish të dyja. Ndërkohë që duhet të bërë gjithçka, nga kryeministri Rama, nga kryetari i KD-s, nga presidenti Meta, nga kushdo në Shqipëri që këto dy gjëra mos prishin kurrë. Pra, të respektojë rradha dhe të mundsohej që presidenti të emëronte tre gjyqtar, parlamenti të zgjidhte tre gjyqtar dhe gjykata e lartë të zgjidhte tre gjyqtar. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që presidenti ka zgjedhur njërin, parlamenti ka zgjedhur dy ose tre, edhe është prish rradha. Pra, çfarë thotë kushtetuesi i Shqipërisë? Kushtetuesi thotë që zgjidhet me radhë, pra një kandidat zgjidhet presidenti, më pas një kandidat zgjidhet parlamenti, më pas një kandidat zgjidhet gjykata e lartë. Më pas rikthehet radha. Pra, zgjidh presidenti, zgjidh parlamenti, zgjidh gjykata e lartë. Kto janë kolona, nuk janë detaje teknike, nuk janë burokraci konstitucionale, nuk janë burokraci të ligjit. Janë kolona ku mbështetet pavarësia e kësaj gjykate. Edhe un në fakt më vjen shumë keq domos sepse këto janë gjëra që bota e ka kaluar dhe ne nuk ka nevojë të shpjegim rrotën. Domon ne ka nevojë thjesht dhe vetëm të duam diçka banale, elementare, minimale, që qeveria të mos jetë mbi të gjithë, qeveria të mos jetë një mbret absolut. Ka që thjesht është. Ktu ka ndodhur nuk e di, domon më vjen shumë ndot që ta përmend si detaj, që kryetari i KD-s në mënyrë të tërpshme
apo jo. Paraqet njëtën listë edhe presidenti, edhe parlamenti, nuk e që duhet paraqes dy lista. Kryetari i KD-s nuk ja paraqet në kohën e duhur parlamentit dhe në kohën e duhur presidentit. Kryetari i KD-s nuk ndihmon që presidenti zgjidh dy anëtar. Përkundazi bën gjithçka që presidenti mos zgjidh dy anëtar. Kryetari i KD-s boton në mënyrë ku nuk e kërkon ligjin, në fëtëronë zyrtare vendime të tjetë. Pra, që, ka një gjë që jam gati befasuar, nuk prisa që të mbërndit deri këtu nevoja gjigande e shumizës që vrise për kontrol të gjukatë shëtuse. Prisa që më në fund, gjukatë shëtuse të mund të shënëroj në diçka që do garanton të një lë shpresë për të vend. Shiko, Zoti Paroca, është aqë nësishë në gjukatë shëtuse, së që më pojë thëmë diçka, vëndi i parë në Europë që ka gjukatë shëtuse, është Austria. Dhe kjo është pas luftës përbotërore. Deri para luftës përbotërore, asnjë vend në Europë nuk ka parë gjykatë kushtuese. Gjykatë kushtuese zbeton është një gjë e re në botë. Është paralel me shtetin modern, paralel me shtetin demokratik. Edhe ai që e themeloi gjykatë kushtuese austriake dhe ai që e drejtoi për shumë vite, ishte Hans Kelsen, një nga teoricistët më të mëdhenj të botës, i cili u largua gjykatën në 1929, shkoi në murgim në Itali, sepse erdhi në qeveri një pushtet fashiste dhe tha: "Gjykata kushtuese nuk lieton dot me fashizmin. Nuk ka vend më për mua." Ne jemi në këto kushte, më vjen keq ta them. Pra në qoftë se ne nuk delojmë gjykatë kushtuese, të pavarur është e sigurt që ne jemi një regjim fashist, sepse gjykata kushtuese do marrë vendim pra deri në zgjatimin i pushtetit të kryeministit, deri në zgjatimin e pushtetit të parlamentit, që do të ishte fatale, do të ishte fatale. Unë nuk duhet zgjatem shumë domethënë, sepse të bëjmë bëhet teorike shumë tortur shumë. Pavarësisht nga marrëdhënia e presidentit me KD-n apo me kryetarin e KD-s në Daçi, po i paraqyjojmë antarët e tjerë të zgjedhur tashmë të gjykatës kushtetuese. Jo, unë nuk paraqyjoj askënd, por mua më vjen shumë keq për zonën Vërpsi, e cila nuk mund ta bënte atë akt i bërë. Pra ajo nuk mund të ta quaj veten antar gjykatës kushtetuese, pse e thot kryetari i KD-s që është antar gjykatës kushtetuese. Shiko, ka diçka edhe nga i pamja tekstuale. Pra, nga i pamja tekstuale, kushtu do ta thot tekstualisht, presidenti emëron antar të gjykatës kushtetuese një nga tretë parët. Edhe kushtetuesi nuk ka afat për presidentin. Kushtu do ta thot, parlamenti zgjedh brenda një muaji një nga tre kandidatët e parë. Dhe nëse nuk zgjedh brenda një muaji, automatikisht i pari bëhet antar i gjykatës kushtetuese. Por ligji për gjykatën kushtetuese. Por ligji për gjykatën kushtetuese, bravo. Por ligji për gjykatën kushtetuese thotë që presidenti ka afat një muaj. Tani, pse ligji e thotë dhe nuk e thotë kushtetuta, dhe pse ligji e thotë për parlamentin, e thotë edhe kushtetuta për parlamentin. Pra ligji bën dallim. Pra i krijon presidentit një avantazh në kohë. Apo jo. Edhe unë them që edhe kjo është e qartë, duke një shkencë këtu, që në këtë rast kushtetuta padyshim që prevalon dhe padyshim një favorizon presidentin. Pse favorizon presidentin? Sepse për presidentin kushtetuta thot presidenti emëron. Dhe fjala emëroj është dëshmi e faktit që një antar i gjykatës kushtetuese në këtë rast është target dhe tagër absolut i presidentit të Republikës. Dhe duhet bërë gjithçka nga çdo institucion që ai ta ushtrojë këtë tagër. Ndërsa parlamenti nuk emëron, parlamenti zgjedh. Edhe nëse nuk zgjedh, shkon ai që është i pari. Pra ka një dallim. Pse ligji vënë si përdor fjalën emëroi presidentin dhe përdor fjalën zgjedh për parlamentin? A janë të dyja njëta gjë? Jo, nuk janë njëta gjë. E para, parlamenti nuk ka mundësi gjithmonë të zgjedh, sepse mund mos e gjej shumicën kushtetuese që duhet. Pra duan 60%. Nga që nuk e gjen dot, nga që nuk e zgjedh dot, atëherë automatikisht do shkojë dikush. Kurse presidenti nuk ka mundësi të mos emëroj. Gjithmonë ka mundësi të emëroj, por do duhet që institucionet tjera t'ia mundsojnë këtë emërim. Pra ka një dallim, pra domthonë presidenti pra është në gjykimin tim shumë i favorizuar se sa parlamenti edhe gjykata e lartë në ushtrimin e kësaj kompetence. Pra nuk mund të lihet, po themi, të kalojë okay, ndari. Po për t'u bër oponencën pala tjetër do thoshte që nëse presidenti mund të emëroj, po nëse presidenti kërkon të emëroj një emër të caktuar, kjo mund të jetë pak më e vështirë pastaj gjej kombinimin e duhur. Ai do emëroj një nga tre të parët, nuk as gjë më shumë kaq. Në rastin tonë konkret, çka ka ndodhur? Se këto janë gjëra gjysmë teknike ose shumë teknike në herë. Ka qenë një listë pesantare që zoti Dvorani ka dërguar te presidenti, ka dërguar te parlamenti. Presidenti ka ushtruar drejtën vet, ka emëruar zotin Bestik Muçi. Kan mbetur katër anëtar. Tani do duhet të zgjidhë parlamenti. Parlamenti nuk zgjidh. Presidenti duhet zgjidhë një nga tre të parët, apo jo. Parlamenti, presidenti ka thënë që nuk do emëroj një nga tre të parët, pa emëruar. Ky është supozim. Po pra, prandaj po them. Pala tjetër thotë kështu, don të zgjidhë katër. Po ama kjo nuk është e kundërligjshme dhe nuk është kundërkushtetuese. Jo, okay. Presidenti po thotë që ju keni të drejtën të zgjidhni dhe duhet zgjidhni sepse garancia e pavarësisë së gjykatës kushtetuese gjendet tek radha. Edhe tek fakti që janë të ndarë 3-3-3. Po u prish njëra këto dyja tham, atëherë është prishur tër garancia që kemi ne që do kemi gjykatë pavarur. Pra shikoj, unë mendoj që është qartë, mendoj që është
e thjesht për të kuptuar që shumica qeverisë ka futur dorët në mënyrë drastike, në gjithë mendim të të tërpshme, në verishme, për të emruar ajo më shumë antarë gjykatës kushtetuese nga sa i takon. Pra, i takon të emruar 3, dhe tani i bjetë emruar 4. Prezidenti i bjetë të ketë 3, tani do ketë 2. Ka që thjeshtë është. Kështë... A ndodhë kjo edhe për shkak se të këti mekanizmit të reformës në drejtësisë? Përse ne kemi parë sa filtra e qëfar procedure gjatë po bëhet për KLP-n, për KLG-n, cilët do të zgjedhin pastaj prokurorët, gjykatat speciale. Ndërkohë që kemi një këshilli emërimeve në drejtësi, zgjidhen anëtarë çdo një vit, edhe merren nga gjykata e lartë, nga prokuroria e përgjithshme, nga disa institucione, pra cilët do të duhet të ndrohen çdo një vit. Mirë, po kjo KLD e këtij viti ka për të zgjedhur gjithë gjykatën, ka për të pikëzuar të gjithë gjykatën kushtetuese për 7 vite të ardhshme. Sepse në qofse ne do të jemi këtu pas 7 vjetësh, një KLD tjetër do të ketë një tjetër pozicion në lidhje me sistemin e drejtësisë. Kjo KLD e nisjes ka bazën, gjuan topin e parë, pra që do të mbetet 7 vjet në lojë ai top që do të lëvizë. Debati është shumë interesant, ju keni zgjuar shumë me pyetjen që bëni, pyetje shumë e drejtë, domethënë. Unë mendoj që ishte menduar kjo që në fillim që kjo pika këtu është. Unë mendoj që problemi themelor i Jonit nuk është në këtë rast formula e përzjes kandidatëve. Edhe problemi themelor i Jonit nuk është fakti që janë njerëzit sepse po akuzohen njerëz. Problemi është që ne po tregojmë pa pikuri të thellë për të pranuar disa norma elementare demokratike. Ne po tregojmë një infantilitet, një karajozllëk në fakt, por edhe një poshtërsi, duke mos lejuar gjërat banale. Pra që presidenti të emëroj 3, parlamenti të emëroj 3, gjykata e lartë të emëroj 3. Do të kjo është fundi i botës. Pra, shiko, disa gjëra edhe e thonë vetë themelues SBA-s, ky sistem që kemi zgjedhur ne ka nevojë për një minimum mirëbesimi. Ka nevojë për një minimum atë që thash lojaliteti kushtetues. Kjo s'u kemi në merrim kod. Falet nuk e ka. Atëherë merrim kod të sistem. Atëherë le të bëjmë kaos, luftë që kemi bërë këto 30 vite. Po ne mendojmë që po hym në një moment të ri. Kjo është e përgjithshme. Gjë tjetër që unë duhet të them, po ky është debat tjetër pastaj, është që sigurisht që gjykimi tim të reformën drejtësisë konceptuar gabim. Është konceptuar gabim sepse është menduar që shteti do rregullohet me magjistrat. Edhe në fakt të gjithë defektet që shohim sot ne janë për shkak të këtij koncepti. Nuk është rregulluar kurrë në historinë e botës, në faqet e botës, nga dita e parë që është ka ardhur në tokë e deri sot, ndonjë shtet në magjistrat. Shteti rregullohet me politia, shteti rregullohet me politika, si më thënë. Pra, në letrat e federalistit, edhe themelues thonë, nuk rregullohet thesi, pra ai që ka parat, parlamentin ose kongresi, dhe shpata, qeveria, me peshore. Ne kërkojmë të rregullojmë thesin që është parlamenti shqiptar, edhe shpatën që është qeveria shqiptare, me anë të peshorës. Kjo është gabim konceptual, edhe juristët më të thjeshtë, edhe politologët më pak të ditur, e kanë të qartë që shteti me magjistrat nuk bëhet. Edhe këtu është konceptuar që në ditën e parë, reformën si një mjet për të rregulluar parlamentin dhe qeverisë shqiptare, për të rregulluar politikën shqiptare, për të rregulluar sistemin ton politik, që është gabim edhe pranë janë gjitha këto gjëra. E dyta që ka në gjykimin tim, të pa dëgjuar dhe kjo në herë në historinë e botës, është që në sistemin ton të emërimeve, në sistemin ton të drejtimit të qeverisë gjyqësore dhe të qeverisë së prokurorisë, ka hyrë shoqëria civile. Nuk ekziston, nuk ka ekzistuar kurrë që shoqëria civile të ketë rolin këto gjëra. Këto janë shpike alla shqiptare, që në fakt janë në gjykimin tim turbe alla shqiptare, që persona shoqërisë civile ka të drejtë të emërojnë prokurorët gjyqtarë. Jo, edhe kur kemi patur monarki absolute, edhe kur kemi patur diktatura, edhe kur kemi demokraci. Alla shqiptare apo edhe alla të disa specialistë dhe burokratë. Vetëm në Moldavi dhe në Rumani në fakt ka ndodhur diçka e ngjashme, po jo në shkallën tonë. Po alla shqiptare është, absolutisht. Që të emërojnë. Ose ne erdhën asa se si do. Sigurisht, po, dakor pra, na e thanë të huaj, por është shpikja alla shqiptare, po them kuptimin që është aplikuar në Shqipëri. Kjo nuk mund të aplikohet dot në Francë, në Britani, në Gjermani apo në SBA. Ky lloj turpi që shoqëria civile e mban gjyqtar. Jo zotri, gjyqtarët dhe prokurorët që nga dita e parë që ka ardhur njeriu në tokë, janë emëruar nga mbreti me parlament ose ka patur. Janë emëruar nga presidenti me konfirmim të parlamentit. Kjo nuk ka formulë tjetër në gjithë botën. Merren SBA, merren në Itali, në Gjermani, ku diun. Këtu tek ne u krijuan institucione ad hoc në një mënyrë, edhe futën ato shoqërinë civile e cila ka rol në këto emërtesa. Për mendimin tim, ky është i gabim. Por këto janë zgjedhje ndoshta edhe të detyruara për shkak se u kërkua që të largohej politika nga qeverisja gjyqësore. Mund të jetë përpjekje e mirë në kuptimin si qëllim, pra qëllimi është i mirë, por praktikisht kjo është gabim, është konceptualisht gabim.
Edhe këto lloj gabimesh konceptuale do prodhonin padyshim këto lloj pasojë. Kjo është e sigurt fare. Aq më tepër brenda kulturës politike pa lojalitet kushtetues. Ne jemi një vend e thashë, domethënë me luftë politike ekstreme, ne nuk të falim për asgjë, ne dum të pra këtu vetëm shqetësimi i njerëzve të thjeshtë. Vetëm gjendja e njerëzve të thjeshtë. Vetëm të drejtat e lirisë të individit nuk janë shqetësim. As kanë qenë kurrë në ditë. Këtu përbuzën, tallën, shkelen, shtypen, vjedhin, grabitën njerëz për ditë dhe as që do t'ja di, as ja ka njerëz shqetësim. Kjo është e qartë fare. Këtu ka njerëz që lidhen pas pushtetit në mënyrë të pashkullshme. Qëse më lejon të përdor një metaforë, po. Nga një fjalim i Fanolit, i mbajtur në vitet 20 në Parlamentin Shqiptar. Ai thotë që në luftën midis Athinës dhe Persëve, një ushtar grek e afroi anijen e vet afër një anije perse dhe e kapi me dorë. Ushtari persi ia prau dorën me shpatë. E kapi me dorën tjetër. Ia prau të dorën tjetër. Dhe ushtari grek e kapi me dhëmb. Pra ishte një, si më thënë, një ushtar shumë kurajoz, shumë trim, po mbronte vendin e tij. I prau kokën, atëherë shpëlloi anija. Noli thotë që politikanët tan janë lidhur aq rëndësishëm pas karrigeve, sa që duhet me i prerë në trup mes, se po të prash dorën dhe edhe kokën ta prapë nuk ikin nga karrige. Pra në këto kushte, të kësaj lloj politike, kaq ekstreme, të lidhur kaq pasgjithmonësh me karriget, sigurisht që është pamundur që ne të kemi reformë kushtetuese. Edhe e shohim që një juriste, ku diun, si Arta Vorpsi bën budalliqe të tipit qesharak, shkon tek një notere dhe thotë, vërtoj që kjo është firma ime që unë mbetuam me kushtetut. Ka kontrolli kjo, ka motor, si mund të shkon gjuhë kushtetuese kjo? A do të dalim dot ne nga ky moment? Mund të dalim. Po mund të ka i përplasje të madhe, por nga ana tjetër fundi sido që zgjidhet kjo është një antar gjykatës kushtetuese. Mendoj se mund të dalim. Mendoj se mund të dalim. Shikoj, ajo që po bën tani do më pak qendrim politik, nëse më lejon. Nuk kam qeftë mbaj, po ajo që po bën opozita edhe presidenti Meta janë gjëja e dur. Pra gjithkusht mund ta shohë opozitën, mund të shajë presidentin që jo se janë kështu, se janë ashtu. Ata janë duke bërë sot gjën e dur. Sot janë shnuruar në një lloj barrikade për të penguar këtë gjë. Unë mendoj që edhe mund t'ia dalim. Në qoftë se dëshpëtohet gjuha kushtetuese, Shqipëria mund të themi që ka hyrë në një rrugë, në një jetë të re institucionale. Kjo është e sigurt fare. E di pse e thash, gjuha kushtetuese është zemra e këtij sistemi. Realisht zemra e këtij sistemi. Në qoftë se ajo është e pavarur, do të marr një shembull. Po për një antar të kësaj pale apo të palës tjetër në gjykatën kushtetuese, kontestohet të gjithë sistemi i ri i drejtësisë. Unë mendoj që një gjyqtar në gjykatën kushtetuese bën diferencë. Nuk aty nuk janë 700 gjyqtar, aty janë 9 gjyqtar. Qofse njëri do zgjidhet në mënyrë ndërkushtuese, është konfrontuar gjithë gjykata. Kjo është e qartë. Domthon, nuk mund kemi shumë iluzione pastaj. Domthon, po të shohim vendimet e gjykatave edhe tek ne edhe në robot janë 5-4, ku diu 6-3, domthon vendimet janë një vot bën diferencën. Kështu që nëse do bjerë gjykata kushtetuese, është e kohë të flasim, po nëse ajo do qëndroj, të garantoj që do të kemi një jetë institucional në vend. Po të marrim shembull fare të vogël, Pakistani është vend jo demokratik. Por Pakistani nuk mund të bëhet kurrë një tirani e qeverisë, sa nuk është bërë kurrë një tirani e qeverisë, që është bërë pavarë nga vitet 60, sepse ka një gjykatë kushtetuese ekselente. Antarët e gjykatës janë nga juristët më të, ata kanë prodhuar mendim juridik të krahasueshëm me gjykatën supreme të vendit perëndimit. Ata realisht ata kanë marrë vendime për ditë kurrë qeverisë së Pakistanit. Edhe Pakistani thash, sa do të kanë gati si kast më vete pjesën e avokatëve, gjyqtarëve, avokatët dalin demonstrata, vriten rrugët atje. Ai mund të jetë vend ku qeveria ka korrupsion, edhe është punë e ekipit të prokurorisë, por qeveria tiranike nuk bëhet dot, nuk i merr dot gjitha pushtetet, nuk ka shans në Pakistan të marrë gjitha pushtetet. Për shkak të gjykatës kushtetuese. Pra, nëse gjykata kushtetuese do qëndroj këtu te ne jemi vend që jemi shumë pranë hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, jemi në monitorim të vazhdueshëm, disa gjëra mund të qëndrojnë. Kështu që nëse do ja dalë, ne jemi në pikë të cilit do antar të zgjidhet nga dy të kontestuarit, pa tjetër do të thotë u gabua, u kompromentua gjykata kushtetuese. Le të thotë çfarë doi pa tjetër. Çështja është të ndiqin principet. Pra, të lejohet presidenti të zgjidh tre antar, edhe të ndiqet rradha. Po ndoq rradha, po ndoq parimet kushtetuese, po pati lojalitet kushtetues. Le ta ankohen gjithë ditën, sa ata do ankohen tërë ditën pastaj. Nuk është çështja sa ankohen politikanët. Çështja është apo ndiqin principet dhe apo ndiqet kushtetuta. Kaq e thjeshtë. E po këtë s'po e gjen dot. Apo ndiqet. Mendoj që është e qartë, mendoj që është e qartë për çdo shqiptar që arsyetohet sa të pak mbi politikë, nuk pasën për çdo jurist apo për çdo politolog. Nuk ka nevojë për të qenë jurist për të qenë politolog. Ndiqi rradhën, kaq. Pse nuk e ndiqi rradhën? Nuk ka asnjë shkencë. Kaq. Nuk e ndiqi rradhën sepse nuk duan që presidenti të emërojë atë që do presidenti. Po të emërojë dikë që duan këta. Në kohë që kështu thotë presidenti zgjidhet atë që do. Okej. Okay. Do të zgjidhim, falenderoj që ishin. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit.